Nuk ja vrok, pse? Qysh ka mundësi që unë për 2 vjet pra në gazetari më i përfolur, fitoj çmimin më i mirë në Kosovë, dhe? Edhe tani shkoj në Big Brother edhe mos bëj kurrgjë, sen. Edhe tani nisi komentoj politikë. Pse, pse i ki qëto? Që to just, e, për shumicën e kolegëve të mi që janë mësu me majt tempo Non-stop në tempo. sena, që kjo është me kështë po të ik pak në tempo sene. Po ti koha. Jo, ama unë mendoj që veç unë veç kam që me bo disa sene të krejt kundërta. Se nëse për shembull çka kum bë kur e fiton një çmim kur bëhesh më i komentuar në Kosovë. Unë e kuptoj pse është ajo, tani më nuk më bën përshtypje mua. Okej, tani ki nevojë diçka me pushu pak edhe me Po, motivu e, që diçka tjetër po, do me për me thënë- vazhdu më tutje. Problemin edhe është e kam me gazetarin, po jo problem, po kanë edhe më besoj që arsyeja kryesore pse unë dalloj më prej tjerëve është që unë gazetarin e kam nuk është shumë e thjeshtë, gazetaria mu temat ose diçka. Unë shumicën e gazetaria thjesht prej unë nëse kam një si nevojë, domethënë Nëse ti e ndjen. Është pak egoiste, se është centriste te çka po ndjen si gazetar. Po, ama që kjo ka të qenë përpara. Po, ama gjithashtu unë i thanë që